Përshëndetje të dashur miq. Këtu do të tregojmë ngjarjet kryesore astrologjike për të gjithë muajin maj dhe ndër të tjera do t'japim këshilla dhe karakteristikat pra për çdo shenjë për të gjithë lëvizjet astrologjike të muajit maj. Në të parë kemi një hënë të plot nesër me një maj në shenjën e peshores dhe në fakt nuk kemi vetëm një hënë të plot këtë muaj, siç mund ta keni parë tek videoja ime e shkurtër, por kemi edhe një hënë të plot në fund të muajit që është me 31 maj. Dhe është një ngjarje që nuk ndodh shpesh, prandaj quhet pra hëna blu, blue moon. Hëna e plot në një maj, sido që tjetë, është në shenjën e peshores, momente vendimtare për marrëdhëniet, për bizneset, edhe marrëdhëniet me partnerin, me partneren, por edhe bizneset në punë. Do të kemi qartësi, çfarë funksionon dhe çfarë nuk funksionon. Është kohë për të marrë vendime, për të riforcuar marrëdhënien ose për ta prishur fare atë. Njerëzit do të shohin realitetin, çfarë funksionon dhe çfarë nuk funksionon. Pra peshora do sillë qartësi, liri, distancë ose dhe lidhje të përkryer për të parë pra gjërat siç janë në të vërtetë. Sigurisht pra kemi dhe një hënë të blu, pra quhet hënë blu sepse është një hënë e plot brenda një muaji dhe nuk ndodh shumë shpesh. Vazhdojmë me ngjarjet planetare të tjera. Në maj do ndodhin shumë gjëra, është një muaj me të vërtetë shumë i çuditshëm. Marsi do të shkojë në shenjën e Dashit për momentin, pra është tek Peshqit. Planeti Mars ose graha, siç e quajnë në astrologjinë vedike, dhe sigurisht shumë këtu po flas për astrologjinë vedike njerëz, sepse është astrologjia që është ardhmja. Është ardhmja sepse është e saktë, është si lëvizin planetët në qiell dhe jo se si kjo astrologjia pra perëndimore që jemi mësuar që në televizor, ajo është gabim. Marsi në shenjën e Dashit hyn në 12 maj. Jep një energji të madhe, vendosmëri, dëshirë për të vepruar, kujdes dhe me energjinë e zjarrit, nuk ka më konfuzion. Në përgjithësi, mirë është të kemi dhe disiplinë. Pra veprim dhe disiplinë. Marsi është shumë i fuqishëm në Dash, është shenja e vet. Ai nuk ka durim, do të rregullojë gjithçka me njëherë. Pra dhe njerëzit do të ndjejnë sikur do bëj këtë, do bëj 100 gjëra dhe i bëjnë fakt. Por kujdes me stresin dhe me duhet një organizim dhe disiplinë e fuqishme. Në botë do të merren vendime të forta, mundet në konflikte. Në jetën personale, energjia për të vendosur rregull dhe disiplinë është shumë mirë dhe heq konfuzionin, pra kryerje veprimesh. Këtë energji na jep Marsi. Venusi dhe Jupiteri do të shkojnë tek binjakët nga 15 maj dhe tutje. Për disa mund të jetë shumë e mirë, për disa nuk është aq e lehtë, mund të krijojë tensione emocionale dhe mendore. Për shembull për njerëzit që kanë flirtime të tepërta, diskutime të panevojshme, shpërqendrime, por binjakët lidhen me komunikimin, marrëdhënien, seksualitetin, por mund të krijojnë dhe konflikte nëse teprohet, por nëse kemi një balans, sqarime, qetësi, atëherë çdo gjë shkon mirë. Mërkuri dhe dielli do të jenë në shenjën e Demit. Dielli është në Dash akoma dhe në mesin e muajit, pra dielli do të hyjë në Dem së bashku me Mërkurin, në fakt fokusi fort tek financat, biznesi, stabiliteti. Koha ideale për investime dhe rregullim të borxheve. Shumë e mirë për biznes, para, investime, pagesa borxhesh, stabilitet ekonomik. Sidomos pra nga mesi i muajit dhe deri në fund të muajit maj. Një hënë të re në 16 maj, që unë do bëj një video për këtë në fakt, fillime të reja, praktike, zgjidhje reale për probleme të vjetra, lësho të vjetrat, vendos qëllime të reja. Shumë e fuqishme kjo hënë e re, vendos pothuajse për gjithë vitin gjërat që ti bën, sidomos nga data e 16 maj dhe tutje, pra kur hëna të jetë e re. Pra ky muaj maj kemi një hënë të plot me 1 maj, kemi një hënë të re me 16 maj, kemi dhe një hënë të plot përsëri, pra blu. Quhet hëna blu, është një gjë shumë e rrallë, shumë e veçantë. Dhe është pra me 31 maj hëna e plot.
Në 10 maj, tani datat më të rëndësishme për muaj do t'i marrim dhe pak dhe do të fillojmë me shenjat për secilën. Pra do të marrim secilën shenjë, karakteristikat për energjia për çdo shenjë për këtë muaj maj. Në 10 maj deri në 25 maj quhet sipas astrologjisë vedike Kala Sarpa Yoga. Është një periudhë shumë e ndjeshme, karmike. Në 12 maj është Hanuman Jayanti, domethënë quhet është shumë e mirë për njerëzit që bëjnë meditim. Është për njerëzit që futen pak te e brendshme e tyre. Të shohin situatën ku janë, gjendjen e nivelit të qenies ku janë, ku ndodhen jeta që kanë manifestuar për jashtë dhe nëse dëshirojnë pra të marrin vendim, duhet të marrin vendimin të përmirësojnë gjendjen e qenies, të përmirësojnë jetën e tyre, duke pra kryer veprime të duhura që unë i mësoj tek meditimi Lotus Ocean. Në fakt unë tani do hap një grup të ri dhe është hapur, ka vende bosh sa të duash. Ka një 20 vende bosh. Ata që dëshirojnë të marrin tek pjesë tek meditimi Lotus Ocean, pra të klasat e mia të reja Lotus Ocean, cili fillon tani në maj, mund të shkruani, pra është falas pjesëmarrja. Kemi afërsisht 10 seanca bazë ku mësojmë gjërat bazë, si të evoluosh, si përmirësosh qenien tënde, pra në momenti i gjendjes së qenies ku ndodhesh tani, për ta përmirësuar, por edhe për të balancuar mendimet e tua, për të mësuar cilat janë mantrat e duhura. Në rregull, mund të shkruani në WhatsApp tek mua, pra 00355 69 29 61149. Vazhdojmë me një datë tjetër, në fakt, përpara se të fillojmë me shenjat, një datë tjetër që është shumë e rëndësishme është 15 maj. Astrologët vedik e quajnë si dita më e vështirë. Mos merrni vendime të rëndësishme, sepse atë ditë pra kemi hëna është pak e rësuar, nuk është ka rënë drita, apo jo, është duke shkuar për të bërë ere, plus dhe dielli dhe Mërkuri kalon nga Dashi në Dem, është ndryshim. Nuk është mirë që të marrin vendime të rëndësishme me 15 maj. Venusi kalon nga Demi tek Binjakët, pra planetet ndryshojnë pozicion, sidomos në 15 maj, dhe nuk është mirë që neve të marrim vendime të rëndësishme. Marrim me qetësi ato ditë, sidomos meditimi dhe përsëritja e mantrave, që mësojmë tek meditimi Lotus Ocean së bashku me mua, është tejet pozitive. Marrim pak shenjat me radhë, okay? Do të marrim tek astrologjia vedike, shenja do të thot ascendenti, pra tani nëpërmjet nëpërmjet appeve, nëpërmjet internetit mund të gjesh fare lehtë, nëse di pra orarin e lindjes të saktë tëndin, nëse di kur ke lindur, domethënë datën, të gjithë informacionet e lindjes mund të gjesh lehtësisht ascendentin. Ascendenti është gjëja më kryesore e jotja, është personaliteti yt që do ta kesh gjithë jetës. Tani, ku do t'i marrim ascendentet me radhë, por duhet kemi parasysh që nuk është vetëm kjo, sepse varet tek horoskopi yt individual, varet ku ke planetet e tjerë, pozicioni i tyre, kombinimet ka shumë gjëra. Kjo është shkenca më e evoluar në tokë njerëz. Astrologjia vedike është tejet e fuqishme dhe tejet e saktë. Por në përgjithësi ata që kanë ascendent Dashin, ose ata që kanë hënën e tyre në Dash, vlen kjo gjë. Rregull, fillojmë me Dashin, do i marrim të tjerët. Në këtë muaj Marsi hyn në ascendentin tuaj, Dashët. Dhe nga 11 deri në 15 maj pritet një periudhë shumë e fuqishme, sepse dielli dhe Marsi bashkohen. Diell, zjarr, Marsi që zotëron Dashin, që është elementi zjarr, shumë zjarr, sjellin lajme të mira, por një energji shumë të mirë, të madhe për të vepruar, për të bërë gjëra të duhura, sigurisht, jo për të bërë budalliqe. Pra, këto 4 ditët nga 11 deri në 15 maj janë shumë të veçanta. Por dhe në marrëdhëniet, kujdes, Marsi dhe dielli do të ndikojnë shtëpinë tuaj të 7 astrologjike, mund të krijojnë tensione në lidhje, ecni ngadalë dhe me kujdes në marrëdhënie, mos shpërtheni shumë. Lajmi i mirë, problemet me prona ose shtëpit, domethënë gjërat prona dhe këto shtëpia mund të zgjidhen, thuan astrologët vedik.
mund të kenë fitime, sepse kombinimi diell dhe Mërkur sjell fitime, mundësi investimi, përfitime për fëmijët gjithashtu, ata që kanë fëmijë. Por nga energjia e zjarrit që juve keni, kujdes me fjalët që thoni. Mund të bëni më të ashpër në komunikim dhe në marrëdhënie, përdorni logjik dhe dije. Fundi i muajit nga 29 maj do të formohet një gjë shumë pozitive në fakt për dashët. Është një kombinim shumë i mirë jog, pra që quhet e shumë e fuqishme, Lakshmi yoga, është Jupiteri dhe Venusi dhe Mërkuri, pra janë 3 planet që do të jenë bashkë, shumë e mirë, mund të sjelli para mundësi financiare më të mirë. Pra për dashin në përgjithësi është muaj shumë i fuqishëm, sepse Marsi, dielli është në ascendentin tuaj, Marsi do vinë në ascendentin tuaj, pra është muaj i fuqishëm. Maj dhe duhet kontrolloni e veçanta, pra duhet kontrolloni agresivitetin, sidomos në marrëdhënie. Për këtë arsye, unë ju këshilloj të vini tek meditimi lotusoshëm për të mësuar mantrat që t'i thoni me zë që të fitoni më shumë qetësi dhe të rrisni vetëdijen duke patur balancë mendore tërkohën dhe të vetëdijshëm dhe energjik dhe pa krijuar probleme me të tjerët, sidomos nga komunikimi. Pra morën vesh për dashët 11-15 maj, shumë e fuqishme, lajme të mira, hapa të rëndësishme në karrierë, mundet, por kujdes në marrëdhënie. Mundësi për përmirësim financiar dhe çështjesh pronësie. Okej? Kalojmë tek shenja e Demit. Pra, ata që kanë ascendent Demin, çfarë do të sjelli muaji maj, domethënë, në përgjithësi për ata që janë ascendent Demi, në rregull? Marsi, planeti Mars do të jetë në shtëpinë tuaj të 12. Lidhje me jashtëtetit, udhëtime jashtëtetit, ndoshta marrëdhënie në distancë, mund të vinë njohje ose propozime nga jashtëtetit, ndoshta për punë ose shoqërore, nuk e di. Sidomos në muajin maj, pra shpenzimet fillojnë të ulen, sidomos për familjen dhe shëndetin. Armiqt e fshehtë mund të dobësohen, sepse shtëpia e 12 përfaqëson ndër të tjera dhe armiq që ti nuk i njeh, por që janë aty. Pra ata do të dobësohen. Me Venusin dhe Jupiterin përmirësimi i mirë financiar dhe një stabilitet financiar. Komunikimi juaj bëhet çelësi i suksesit, sepse Marsi do të hyjë në shtëpinë e 12 tuajnë dhe pra marrëdhënia e shtetit, nuk e di ata që mund të kenë mundësi për martesë nga jashtëteti, nga jashtë vendit, udhëtime, lidhje ndërkombëtare, qoftë me partnerë, qoftë dhe biznes. Transformime në marrëdhënie mund të kenë, domethënë kujdes me këto ndarjet, ose ndarje ose forcimi i marrëdhënies, pra një ndryshim në marrëdhënie. Në përgjithësi ata që janë ascendent Demi, debate apo tensione në marrëdhënie, sidomos nga 15 deri 29 maj, përpiquni që t'i shmangni, duke qenë më të balancuar, duke marrë kontroll trupin tuaj, e jani tek meditimi lotusoshëm, të mësoni mantrat për balancë mendore. Unë do të hap një grup të ri në muajin maj. Mund të vini, është falas, kush dëshiron. Është dhe grupi që do të krijojmë, si thua, përpara verës, kështu që mund të vini tani në maj. Energjia e Marsit shkatron armiqt e fshehtë, pra dobësohen armiqt, si më thënë, dhe do të mbrojni nga njerëzit negativ. Është periudhë shumë e mirë, në fakt. Marsi ju ndihmon. Financat është pozitive, Venusi dhe Jupiteri në shtëpinë e 2, në fakt, ju bëjnë që të bëni diçka, ose do ju inspirojnë, do ju frymëzojnë për të patur rritje financiare, stabilitet, vendime më të mençura. Mërkuri juaj kur Mërkuri të hyjë në Dem, pra në muajin maj, pra në ascendentin tuaj, në fakt do t'ju frymësoj për ide të reja, bashkëpunime, mundësi biznesi, kurse dielli në ascendentin tuaj, pra nga mesi i muajit deri në fund të muajit maj, dielli do të jetë tek ju, domethënë në ascendent, në Dem, do të rrisi vetbesimin,
Unë jam kështu. Por kujdes, mund të sjellë edhe pak arrogancë me ekon e këto gjërat. Por edhe të ndriçoheni në praninë e tjerëve, në kuptimin që në grupe mund të bëheni më të ndriçuar, domethënë merrni vëmendje më shumë, sigurisht pozitive. Muaj i mirë pra për demat, për para dhe zhvillim personal, por kujdes në marrëdhëniet me të tjerët, personale, partnere ose dhe biznesi. Vazhdojmë me shenjën tjetër dhe urojmë që mos të harrojmë ndonjë shenjë sot. Okej, do të jeni të vëmendshëm. Ata që janë ascendent binjakët. Sipas astrologjisë vedike, Marsi juaj do të jetë në shtëpinë e 11. Realizim dëshirash, heqje pengesash, nga 11 maj deri në 15 maj, mundësi të mira të forta nga qeveria ose njerëz në pushtet, mund të takoni njerëz të njohur, mundet. Pra është e tillë energjia e mundshme, jo se është 100% e sigurt, por është e mundshme. Shmangni impulsivitetin në dashuri, në marrëdhënie, por edhe me fëmijët. Pra tregoni të qetë. Venusi dhe Jupiteri, kur të hynë tek binjakët, do të jetë pra në muajin maj, është shumë e mirë. Fat më të mirë, drejtimi i ri në jetë. Mundësi për udhëtime jashtë dhe zhvillim personal, gjithashtu dhe për binjakët. Marsi në shtëpinë e 11, që është gjëja më e rëndësishme për juve, domethënë për binjakët, të bën që të heqni pengesat, largon armiqt. Ndonjëherë dhe miq që ndoshta ishin si miq, në fakt mund të dalin armiq dhe mund të dalin fytyra e tyre. Dhe do t'ju bëjë që të rrisni vetbesimin, pra besimin tek vetja. Në 11 deri në 15 maj për binjakët është koha më e mirë është shumë e mirë dhe për punë, me stëmos, pra me njerëz ose me bosin tuaj, me shefin, me shtetin, kontakten me njerëz me pushtet. Kujdes në dashuri. Vazhdojmë pak me shenjat e tjera? Gaforja. Okej? Gaforja, ata që janë ascendent gaforja, sipas astrologjisë vedike, Marsi tyre në punë. Marsi pra në shtëpinë e karrierës, fuqi, autoritet, ndryshim në punë, karrierë, ose rritje ose diçka e tillë. Rritje, domethënë pune. 11 deri në 15 maj, kulmi energjisë dhe mundësi për avancim. Okej? Por edhe përgjegjësia për familjen rritet, domethënë duhet punoni për të shtëpisë, për veten, sigurisht dhe për familjen. Mund të keni shpenzime të larta, sidomos për familjen, mundësi shumë të mira pra për punë, sido që të jetë negociata, fitime financiare. Dielli dhe Marsi rikthejnë fuqinë dhe autoritetin. Në 11 maj deri në 15 maj është kulmi i energjisë. Por nëse sigurisht puna e tepërt të krijon dhe lodhje. Pra kujdes nga lodhja, stresi, kujdesuni dhe më shumë për familjen. Venusi në shtëpinë e 12, udhëtime jashtë, evoluim shpirtëror. Kujdes dhe juve që jeni që shpenzoni lek, kujdes me shpenzimet, sidomos në këtë periudhë. Pra sfida juaj është shpenzimet e larta dhe emocionet të forta. Pra përpiquni që të jeni të balancuar, mendimet balancuara, që sigurisht vjen siç e kam përsëritur plot herë nga lidhja juaj me veten, pra kontrolli mbi trupin, kontrolli mbi balancën, përsëritja e mantrave që mund t'i mësoni tek meditimi lotusoshëm. Së bashku me mua kam hapur një grup të ri në muajin maj. Kush dëshiron mund të vijë. Mërkuri për gaforen, Mërkuri në shtëpinë e 11,
kur mërkuri të futet në gafore, në fakt është shumë e mirë për rrjetet sociale, marketing, negociata, reklama për juve. Pra, fitimin e parë, fundi muajit, udhëtimet, mundësia është vizat, ata që presin ose diçka e tillë, mundësia është vendit. Pra, për gaforen në përgjithësi është muaj me fitime, progres, por emocionalisht intensive. Okay? Sepse hëna drejton gaforen dhe hëna është e plotë, sidomos nesër, por hëna do të ketë ndryshimet e plot, do të jetë e re, do të jetë prapë e plot në gjithë muajin maj. Kalojmë tek njerëzit që kanë ascendent Luanin. Marsi do të jetë shumë i mirë për juve në shtëpinë e fatit, si thuhet, aktivizohet fati më mirë, mundësi për fitime financiare, sigurisht dhe sukses në mësim ose bizneset, por edhe shpenzime njëkohësisht. E mirë për marketing dhe për ju për Luanën, komunikim, rrjetet sociale, një nga periudhat më të forta për rritje profesionale. Marsi në shtëpinë e 9, domethënë fati, por edhe detyrat, dharma, domethënë detyra juaj që juve keni në jetë për të bërë për veten. Motivimi rritet ndjeshëm. Mars do t'ju japë energji për të mësuar cilat janë detyrat, sigurisht familjare, por edhe hynore, rregullat. Ju këshilloj që të mësoni ligjet hynore të multiversit, që unë jap mantra në meditim lotusoshëm, në mënyrë që të përplotësoni dharmën tuaj, kur dharma ose detyra që ti ke në jetë nuk plotësohet, atëherë lindin problemet. Edhe shpenzimet mund të rriten, sidomos në lidhje me miqt edhe familja, por mos egzagjeroni shumë. Venusi në shtëpinë tuaj të 11 mund t'ju bëjë që të keni fitime nga puna e mirë për rrjetet sociale, komunikime, marketing. Karriera pra puna më e fortë për Luanët. Mundësi të reja biznesi, e mirë pra në tregun financiar. Dielli në shtëpinë tuaj të 10, drejtim i qartë në jetë, domethënë përsëri reputacioni, mundësi pune profesionale. Pra keni në shtëpinë tuaj të 11 goxha një nga periudhat më të mira për fitime. Është e mirë për para suksese. Ata që janë ascendent Virgjëresha. Okay? Ata që janë ascendent Virgjëresha, Marsi do të jetë në fakt në shtëpinë tuaj të 8 transformime, ndryshime. Sfida që do detyrojnë që të ndryshosh ndoshta zakonet, Venusi dhe Jupiteri në karrierë, sjellin mbarsi, punë, rritje në punë, punë e re ndoshta. 15-29 maj, kujdes me vendime të rëndësishme, por përsëri është pozitive, mundësi për çështje jashtë vendit apo dokumente jashtë vendit apo diçka e tillë, ku diun. Marsi në shtëpinë tuaj të 8 transformime. Largimi frikrave, ju jep energji, ndryshimi zakoneve. Por për njerëzit që nuk janë gati për këtë gjë, njerëz që janë përtac dhe domethënë nuk janë mësuar për këtë gjëra, mund të jetë pak e vështirë, ose një zgjuarje shumë e fortë ose një shok. Ndryshimi pra i stilit të jetës mund t'ju bëjë Marsi që të ndryshoni zakonet e tuaj, sigurisht për mirë, por duhet pra veprim. Venusi dhe Jupiteri në shtëpinë tuaj të 10, suksese në karrierë, pra puna, njohje, respekt, mundësi pune për të papunët. Ata që janë papunë, do t'ju japi këto mundësi. Tani varet dhe nga horoskopi personal sigurisht, ku është i pozicionuar në çfarë shenje, sa gradë e tjera, por koha e mirë për juve është 15-29 maj për vendime të mëdha. Dielli në shtëpinë tuaj të 9, mundësi të mira jashtë vendit, përparim studime, zgjidhje me dokumentash,
por kujdes me çështjet ligjore, me dokumentet udhëtimit dhe këto gjërat. Fundi i muajit është i mirë për karrierë të paktën, ndryshime sido që të jetë. Pra, për virgjëreshën, muaji majit është muaj transformues dhe i fuqishëm për karrierë, pra, dhe fat, kujdes me gjërat ligjore. Mos i thyeni. Rregullat. Peshorja. Ne në fakt kemi një hënë të plot që është nesër me një majdhësh në peshore. Pra, njerëzit që janë ascendent peshorja, Marsi në shtëpinë e marrëdhënieve, energji intensive në partneritet, mund të ketë tensione, vendime ligjore, kujdes, Venusi dhe Jupiteri fat në mësim, udhëtime dhe zhvillim shpirtëror, por pra mundësi për studime shumë mirë, njohuri të reja, kujdes në me marrëdhënie sigurisht në shpinë, në Marsi në shpinë tuaj të 7 mund të ketë ndikim të fortë në marrëdhëniet, mund të sjellë tension, rikthim marrëdhëniesh ose domethënë debate, kujdes, mund të shmangni. Shëndeti, kujdes me stomakun, duhet krijoni një rutinë të shëndetshme, ushqimi, dhe këtë gjë sigurisht ne mësojmë tek seancat meditimit Lotus Ocean, ne kemi një seancë, pra unë mësoj se cilat janë ushqimet, dieta e balancuar, mund të vini ta mësoni. Shfalas tek grupet fillestare. Venusi në shpinë e 9, ju bëjmë udhëtimet, studimet, edukimi shumë mirë, por mendja pra në fakt shumë e mprehtë, aftësi për të kuptuar gjëra të thella. Shumë mirë për të mësuar gjëra të reja, dituri të re, që mësojmë tek për shembull ligjet hyjnore të multiversit, mund të mësoni tek meditimi Lotus Ocean me mua. Merkuri në shpinën e 8, gjithashtu ju shton më tepër dëshirën për të mësuar zbulime të fshehta ose gjërat mistike, shkencat okulte, kërkime. Pra, për ata që janë ascendent peshorja, është një muaj i fuqishëm në fakt për njohuri, për kujdes në marrëdhëniet. Ata që janë ascendent akrepi, Marsi në shpinën e tyre të 6 ju jep shumë energji për të luftuar, si thua, për të fituar, dhe luftuar dhe në fund fituar mbi armiqt dhe pengesat. Shëndetit, situatat e vështira mund të përmirësojnë, duhet keni patjetër një rutinë ushqimi të mirë, fitimet mundet të papritura për kujdes në marrëdhëniet. Fokusi te kërkimi dhe analizimi para vendimeve që merrni. Rritje në biznes, kontrata të reja, Marsi në shpinë 6, pra është shumë mirë për të shkatruar armiqt. Kujdes me borxhet, mund të fitoren ose kujdes në gjyqje borxhe, por mbi të gjitha kujdesuni për shëndetin. Venusi në shpinë tuaj të 8, përfitime nga partneri ose por pak presion emocional. Kurse Merkuri në shpinë e 7 është shumë mirë për biznese, jo shumë mirë për marrëdhëniet, domethënë, por me balans dhe me qetësi rregullojnë gjërat. Dielli në shpinë 7 rrit statusin tënd, reputacionin, por kujdes konflikte me njerëzit e tjerë. Sukses përmes strategjisë dhe gjërave mos u përhapni shumë të tjerat. Xhelozia, këto gjërat. Për akrepin, ata që janë ascendent akrepi, është muaj i mirë për fitore, pastrim, energjie negative. Rregull? Ata që janë ascendent shigjetari. Kreativitet, sukses, fitime nga investime, ide kreative, projekte të reja, Marsi në shpinë e 5, do t'ju jap energji për këto gjërat. Kujdes në dashuri, shmangni tensionet, Venusi dhe Jupiteri sukses në kontratat të reja ose
mundësi përfitore ligjore ose profesionale, thuhet sipas astrologjisë vedike. Marsi në shtëpinë e 5 aktivizon karmat e kaluara. Por sill kreativitet, fitime, sukses në investime. Kujdes në, domethënë, gjërat romantike, kaloni kohë më të mirë pra me fëmijët më shumë, ose kujdesi për fëmijët, ose ata që kanë fëmijë. Venusi dhe Jupiteri në shtëpinë e 7, shumë mirë për domethënë kur Venusi dhe Jupiteri të bashkohen së bashku, atëherë është më mirë për partneritetet, madje dhe martesë, ata që kulum kanë plan. Mërkuri në shtëpinë e 6, ndryshime në punë, mundësi të reja pune, por kujdes edhe shëndetin, nervat, kujdesuni për lëkurën tuaj. Dielli në shtëpinë e 6 ju bën që të keni pra çështje gjyqi, pune fitore në to, në fakt ju jep energji për të fituar. Muaj i fortë për shëqetarët, gjithashtu sukses, marrëdhënie dhe arritje. Shqetar. Kalojmë tek shenja e Britëzjapit. Ata që janë ascendent Britëzjapin, që kanë ascendent Britëzjapin, Marsi në shtëpinë e tyre të 4, fokusi te shtëpia, familja, më tepër. Kujdes me debatet në familje, marrëdhënie, karrierën, rritet fuqishëm, për ata që kërkojnë punë ose duan të punojnë, qoftë edhe nga shtëpia, fitime ndoshta nga prona, punë shtëpiake, gjërat, gjithçka që ka të bëjë me shtëpinë, mundësi për investime dhe fitime të papritura. Pra, Marsi juaj do të jetë në shtëpinë e 4, gjithçka ka të bëjë me shtëpinë, pronat, familja. Kaloni kohë të mirë me nënën tuaj, shmangni konfliktet familjare. Karriera e fortë, suksese dhe rritje në karrierë. Venusi në shtëpinë e 6, pra fitore ndaj rivalëve, ata që kanë marrëdhënie, ata që janë meshkuj dhe kanë Venusin në shtëpinë e tyre, të gjatë si thuash mos të zihen me partnerën. Mërkuri në shtëpinë e 5, fitime, investime të suksesshme, por edhe dielli në shtëpinë e 5, mundësi pra për investime, por për ata që janë beqartë, kanë për të lidhur romantike këtë gjëra dhe shpërndjen e mirë. Përfundim pra për Britëzjapin është muaj i mirë, për punë, fitime, për kujdes për gjithçka ka të bëjë me familjen, kohë për qëndrimi më shumë tek familja, tek shtëpia, gjithashtu pronat. Ata që kanë ascendent ujorin, Marsi tyre në shtëpinë e 3, guxim, veprim, për të vepruar guxim, nuk do jenë për taca ujore këtë muaj. Fitimin, të fitosh ndaj konkurrencës, pengesave, mundësi për punë të re, pra Venusi dhe Jupiteri gjithashtu sukses në kreativitet, art, projekte të reja, ata që janë të martuar ku duan çifte të reja dhe duan bëjnë fëmijë, është energji e mirë për këtë gjë. Marsi në shtëpinë e 3, rrit guximin, heq pengesat, suksese në intervista nëse keni bërë komunikime me të tjerat. Venusi pra dhe Jupiteri në shtëpinë e 5 do t'ju ndihmojë sukses në art, media, investimet, mundësi pra për projekte të reja. Mërkuri në shtëpinë e 4, edhe për ju mundësi për blerje prone, ndryshime në shtëpi, bashkë me diellin, pra dielli do të jetë në shtëpinë e 4 astrologjike, qetësi e brendshme, stabilitet emocional, dritë në shtëpi, ndriçim si thuash. Pra për ujorin është muaj shumë kreativ dhe pozitiv për jetën personale. Marrim shenjën e fundit? Peshqit, Marsi në shtëpinë e 2, okay? Fokus te parat, komunikimi, lek, përmirësim financiar i dukshëm, për kujdes me mënyrën se si flisni, mos u bëni agresiv sepse do të keni shumë energji, ndoshta në të folur dhe mund të tregoni shumë agresiv. Venusi dhe Jupiteri, për sa i përket gjërave në shtëpi, mund t'ju sjellin më shumë paqe dhe rati,
Komunikimi, zhvillimi në komunikim dhe aftësi të reja ndoshta një nga muajt më të mirë për stabilitet financiar dhe emocional. Marsi në shtëpinë e dytë, rrit financat, domethënë çështjet financiare shumë më mirë për ata që në ascendent peshqit, po varet edhe nga pozicioni i planetëve të tjerë. Për shembull në horoskopin tënd origjinal, Marsi mund ta kesh në një pozicion të dobët, por muaji Mars, pra muaji Maj, për sa i përket planetit Mars, është shumë e mirë për rritje financash, kursime, fitime. Por mënyra e të folurit, pra kujdes me agresivitetin e të folur dhe kujdes me ushqimin, duhet të mësoni se si të keni një dietë të balancuar. Venusi dhe Jupiteri në shtëpinë tuaj të katërt do ju sjell pra më shumë lumturi, rati në shtëpi. Merkuri në shtëpinë e tretë, komunikim i mirë, zhvillim aftësish, ku do ata që janë të rinj, që dëshirojnë të mësojnë luajnë një instrument ose përdorimi i duarve për të bërë veprime aftësi, domethënë për të mësuar një aftësi të re. Dielli në shtëpinë e tretë astrologjike, guxim, iniciativa të mëdha. Fundi i muajit në përgjithësi paqe emocionale, sukses në karrierë. Pra për peshqit është një muaj shumë mirë në anën ekonomike, komunikim, stabilitet emocional. Dhe më fëmijët tregoni, mos u tregoni impulsiv, pra kalo kohë mirë me fëmijët. Kjo ishte pak a shumë për muajin Maj. Do të vazhdojmë për muajt e tjerë, ndoshta herët e tjera. Kalofshi një muaj të bukur, të suksesshëm, plot begati dhe qetësi shpirtërore. Për ata që dëshirojnë sigurisht të marrin pjesë tek grupi im i meditimit lotososhëm, mund të vinë këtë muaj Maj përpara se të fillojnë pushimet. Mësoni se si bëni meditimin, ndërkohë që edhe kur të filloni pushimet mund t'i bëni mantrat në vendet në plazh apo në vendet e natyrës, që do t'ju rrisi akoma më tepër pikët tuaj pozitive në këtë univers. Kalofshi bukur, Shiv Narayan.